Në çdo kohë pavarësisht renditjes në Superligë, përballjet Vllaznia Tirana janë pritur me interes të shtuar krahasuar me çdo përballje tjetër. Edhe këtë sezon klasikja e futbollit shqiptar në Loro Boriqi ka të njëjtën qasje jo vetëm për opinionin futboldashës, por edhe për futbollistët që do të zbresin në fushën e blertë. Është një ndeshje që pritet me interes, duke ditë historinë edhe rëndësinë e përballjeve që ka ndër vite. Vjen në vend parë një sfidë që na shërben, një fitore që na shërben për vazhdimsinë. Shpresoj që dohet një ndeshje e bukur dhe sigurisht me fitoret tonë. Në konferencën e zakonshme për mediat, Balej thotë se pavarësisht renditjes aktuale, dy ekipet janë të mobilizuara për të dhënë më të mirën e tyre në fushën e lojës. Një diferencë, ndoshta mund të them e dukshme ka qenë këto javë, dhe mund të them në fushën e lojës, por një ndeshje në një kundërshtari që normalisht kur vjen në këtë klasike motivimi i lojtarëve është maksimal, prandaj besoj që do ketë ato diferenca të mëdha. Pasi si lojtarët e Vllaznisë, po ashtu edhe Tiranës, edhe pse ndoshta nuk janë momentin e tyre më të mirë, do jenë të motivuar për bërë më të mirë në Shkodër. Teksa pranon disa problematika për disa futbollistë në prag të sfidës, Balej thotë se Vllaznia ka luksin të ketë të gjitha pozicionet e publikuara dhe nuk përbën shqetësim. Kapiteni Kuqeblu nuk harron as edhe tifozët që nga ndeshje në ndeshje po shtohen në stadium. Janë ca problematika të vogla që janë normale, por si thash e rëndësishme për ne është që kontingjenti ka qenë i madh dhe dublimi pothuajse çdo pozicioni na ka dhënë luksin që edhe ndonjë mungesë që kena ta arrim ta zëvendësojmë në mënyrën më të mirë. Realisht entuziazmi dhe paraqitja e skuadrës i ka bërë besim plot dhe tifozët. Prandaj duket ndeshje pas ndeshje që shkallët e stadiumit po shtohet numri i tyre dhe realisht një Vllaznia që ka performuar mirë dhe ka arrit fitojë, kjo është më e rëndësishme edhe që dojnë tifozët. Klasikja Vllaznia Tirana pritet të ndiqet nga mijëra tifoz në Loro Boriqi, ndërsa si zakonisht, edhe kjo ndeshje e Superligës do të vijë përmes transmetimit në rrjetin RTS.